Me psikologën Rioada Stanose, që është nga Down Syndrome Kosova, do të diskutojmë për gjithë përfshirjen arsem, përfshi këtu pra edhe problemet dhe sfidat që mund të kenë nxënësit me aftësi të kufizuara, qasjen e tyre në shkolla, të kenë një qasje të barabartë, por në të njëjtën kohë edhe sfidat e prindërve që përballen, duke mos harruar që sfidë shpeshherë mund të jetë edhe për mësimdhënësit, ku ende po përballemi me problemet me mungesën e asistentave në shkolla. Detajet e tjera do t'i diskutojmë bashkë me Rioadën në studio. Mirë mëngjesi, mirë se na jepë. Mirë si ju gjeta, Agnisa, faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi që të kemi këtu, por ndryshe me qënë se dje ka filluar edhe viti i ri shkollor, kam pa edhe disa postime në Facebook nga Down Syndrome Kosova, sa i përket edhe fëmijëve, qoftë me autizëm, me Down Syndrome, në përgjithësi me aftësi të kufizuara, problemet e tyre në arsem apo sfidat që mund të përballen. Atëherë fillimisht me që dje ka që shënon fillimin e vitit të ri shkollor, ne ju urojmë gjithë nxënësve që të jetë një vit i mbar shkollor me shumë suksese për ta. Patjetër Down Syndrome Kosova çdo herë tenton që të jetë të zgjat kohës edhe të përcjellë më thon mbështetjen dhe përkrahjen në përgjithësi për aftësinë e kufizuar, mirë po në këtë rast me fokus personat me sindromën Down, mirë po dhe jo vetëm. Postime ju një fundit ndër të tjerët ka qenë edhe rëndësia gjithë përfshirjes në arsim dhe dim që domethënë pjesa e arsimit është e drejtë çdo nxënësi duke përfshirë këtu edhe nxënësat me aftësi të kufizuara. Pavarësisht sfidave që hasim, pavarësisht atyre që i hasim gjatë rrugës, mirë po përfshirja dhe gjithë përfshirja është diçka që ka një rëndësi shumë të madhe qoftë në arsim apo edhe në fusha tjera gjatë jetës. Patjetër që po, më la përshtypje shumë postime që ishte edhe për bekimin, një djalë me sindromën Down, e që shkruaj se ka pas pak ankth, ishte i shoqëruar me nanën, do të thotë me lexu këtë pjesë, pastaj ndalesh edhe mendon se çu do të jetë edhe pjesa tjetër e vitit të këtij fëmijë, çu do të jetë ose çu mund të bëhet një fazë më adaptive për këtë anë nës, edhe sa do të ishte ndihmuesën ose do të kishte edhe një asistente në këtë rast. Duke përku me moshën e bekimit, e thmarim shumë normali pjesën e angthit dhe të frikës, se sikur se dhe ndonës atyre, në më thonë të nivellit klasës që është bekime, kam pak për fillem është shkputja prej pushimit verës, pak a jaj angth dhe mirë po, natyrisht prindi është ai që gjithherë është prezant aty, rëndësi shumë të madhe kanë edhe mësimdhënësit dhe krejt për me ia lehtësu dhe me ju ndihmu që me e kalu shumë lehtë këtë pjesën e ankthit. Me u ndalë të pjesa asistentëve, një rol të rëndësishëm e kanë edhe asistentë e lujnë në shkolla. Nëse e shohim në atë pjesën se si qëndrojmë në aktualisht me asistent, jemi drejt përmirësimit, mirë po nuk është arritë që me qenë të mjaftushëm në të gjitha shkollat. Edhe tu e marë parasysh faktin që kemi nevojë shumë të madhe për asistent, mirë po, po shkon thash, po shkon drejt përmirësimit, mirë po ka nevojë, jam për të dëshirua, jo, ende ka nevojë për përmirësim. Po, duhet të jetë një asistent në shkolla, apo një asistent në klasa, varsisht, apo ende nuk është përcaktuar të... Një asistent në shkolla është shumë pak, mirë po, një asistent për një antarës e një person me aftësi të kufizuara dhe të ishte idealja. Duhet theksu edhe me të tregu faktin që nuk përfundon gjithë shkate asistente, dhe me thonë asistente duhet të jetë një mbështetje edhe për mësimdhënësin, që me raste po mund të ngatrohet pak edhe roli asistentit, për arsyen se nuk duhet që në rastin se në momentin kur kemi një fëmime pezoj me sindromën Down në klasë dhe është asistente, nuk duhet që komplet punën të përfunda të bëj asistente. Asistente duhet jetë ndims edhe e imsim dënsë. Dhe me thonë, kryesoria dhe fokusi është që antar jonë të jeti gjithë përfshirë, të jetë bashkarisht me klasën. Mirë po, asistente të ketë si një ndim edhe mësim dhënësi, po edhe nxënësi. Pra, jo që të përfundoj detyrat, apo t'ja shpjegoj detyrat vetëm një nxënësi të caktuar, por që ta dëgjojmë mësuesen edhe pastaj të vazhdoj të mundohë të ndihmoj më tepër mësim dhënësin edhe... Ta ndihmoj në gjithë përfshirje, ta ndihmoj të asista jo të përfundoj detyrat, jo tjetë aji që është non-stop ofert, normal ofër ti, mirë po, në rolin që të ndihmoj të nxjes që të jetë pjesë e klasës, që të mësoj sigur se klasa. Kjo duhet të jetë, dhe me thonë, ai roli që duhet me u diferencu pak edhe roli asistentit, se ka njëherë e kuptojmë atë mënyrën që nëse një fëmijë është me asistent, komplet punën e kryen, ai përfundon asistenti. Jo, duhet ketë interakcion me fëmijën edhe mësusja, duhet ketë shokët, krejt tjerë. Për prindërit sa është sfiduese kjo gjë, në momentin kur dorëzohet fëmijën të shkolla, edhe nuk është një asistent ose asistente,
So është sfiduse në këtë rast? Është sfiduse edhe për prendre. Duhet, më është ndryshe e din që kur është asistentja, dhe me thonë e din që është, ne kemi raste që shkojnë në shkollë në antarët edhe pa asistent, dhe me thonë vijan edhe ajla imësimi mirë, për ndryshe është ma i përforcum, është ma ndryshe kur në rastin kur një antarë si një person e ka asistenta në shkolla, qofë në shkolla vë në kopështë. Po, a pa të trasën me bisedu me në ndonjërën prej prindve gratë këtëre ditëve? Ne i kemi pa djena, dje kemi fillu me seancat në bështetëse, edhe që i kemi pa prindre që kanë qenë edhe atat emocionum për fmit mirë, po mirë kanë kalli, dhe më thonë ditë e bukur ka qenje, po. Për ndryshë një problem, po e qua një penges pak në këton, ishte dhe subvencionimi i librave, që ishte pak problem aplikime për të dalë mjetët apo subvencion. Problemi ishte se prindrit hasnin sfidën me apliku në i Kosova për arsyen se mosha kalendarike antarve ndë njëherë nuk përkan me nivellin e klasës, ajo ishte arsyja që mund të hasnin problem për me mu subvencionu me libra. Mirë po, dhe se këja shumë shpejt reagën këtë aspekt, së bashku me Komfin kanë adresu një kërkes të mashti, edhe kemi i kanarë në përfundim asisoj që a prindrit dërgojnë informacijë, dhe me thonë dhanat të na si organizat, një pëtutje bëjmë edhe aplikimin për tek mashti. Edhe në këtë rast janë të siguruara gjitha libra sa për këtë për të ndojmë që t'jenë siguruara për gjitha antaret. Për ndryshe, në vira ka qenë edhe si për të gjithë të tjerët, edhe me pushime për në të një të nku, edhe me angazhime, po ashtu përfshi këto dhe personat me aftësit të kufizuara, për ata të cilët kanë arritë moshën të bëjnë një punë praktike, kanë qenë të angazhuar gjatë verës, apo edhe për me u punësu. Kom po ashtë shumë postime në Facebook nga Down Syndrome Kosova, që shka shku ke pjesë? Edhe so ashtë të rëndësishme gjithë përfshirja edhe në vendet të punës? Dhe është ta me cikëtë që krohës me gjithë përfshirja në arsim një rol shumë të veçantë ka dhe shumë të rëndësishëm për nëjë se organizat ka dhe gjithë përfshirja në tregun e punës. Vazhdimisht edhe është fokus, target, gjithdoheri organizatës që të punsojmë antarë tonë. Kemi shumë raste që në qendra tona të DSK-s kemi antarë të punësuar edhe besëm që feedbackun që e marim prej punëdhënësve është shumë pozitiv. Tu u bazute ajo që jo vetëm e kemi një antarë punësume dhe shkanë gjithë ditë veç si figurë në një vend punës, po që e kemi një antarë shumë aktiv. Ta shë të fundë me e kemi pas një antarë të punësume nga qendra tjetër e Ferizajt në mëndë nëse nuk e kam gabim në Viva Fresh, dhe mirë po vazhdimisht të ndojme bo takime, vazhdimisht kemi takime me bizneset. Deri tash ma shumë na i kanë hapë dyrë bizneset private, se sa ato institucionet, dhe me thonë, shtetrore. Mirë po ka një rëndësi dhe një peshë shumë të madhë dhe të veçantë edhe pjesa e punësimit të personave me sindromën Down. Po besoj që ata do të ndihem të përfshirë në këtë rast, por do të ndihen më mirë edhe pastaj do të mund të angazhohen edhe në gjërat e tjera. Bërsa saj për këtë aktiviteteve gjatë verës, sepse janë zhvilluar mjaftueshëm aktivitete, sa prej tëre kanë marë pjesë nga Down Syndrome Kosova? Edhe gjatë verës në kemi pas aktivitete shumë të rëndësishme, dhe me dhe nuk kemi dash që me pushu edhe mu shkëput prej antarëve edhe gjatë verës. Ndër aktivitetet ndështë ta më të rëndësishme dhe ma interesant që ju ka pëlqy shumë antarëve në Prishtinë ka qenë edhe pjesmarja në Kajak Fest, që vlen me cikë që përveç pjesmarje se organizatës si Down Syndrome Kosova, Kajak Fest të gjithat hollat që janë mbledh gjatë edicionit, dhe me dhe nuk ka dhuru të organizata Down Syndrome Kosova. Prej antarëve tonë kemi pas komente shumë pozitive. Edhe janë knatë shumë, mirë po edhe kam bo, dhe me thonë, vlenë shumë me falenderu përfaqësues të Kajak Festit, që është një veprim shumë i rëndësishëm edhe i mirë për organizatën. Edhe është rëndësishme mbledhja fundeve, sepse për këtë shkak pastaj antarët e Down Syndrome Kosovës marrin shërbime falas. Po, antarët e Down Syndrome Kosovës marrin shërbime falas, e çdoherë përfaqësuese dhe shok me që të kauzës si puna e Kajak Festit ndihmojnë në bështetjen e sigurimit të ofrimit të shërbimeve. Pa tjetër që po. Na të regojnë cilat janë aktivitetet e tjera që po pritën të zhvilluane gjatë këtëre muajve? Kemi edhe aktivitetet e tjera, ndoshta e kemi tash që do të në lancohet një aktivitet shumë i mirë me One Forum, mirë po nuk po du me të regu ma te, për ndoshta masi që të lancohet, pëllojmë si surpriz mujnë prapë me u taku edhe njëherë, mirë po të djetë shumë diçka
e bukur. Do të jetë e bukur. Atëherë, ndërsa sa i përket Down Syndrom Kosovës, ka qendrë në Prishtinë, por vite 2 vjet më parë apo ndërsa ka kaluar vetëm një vjet, është hapur edhe në Mitrovicë, çysh po shkon edhe kjo pjesa e menaxhimit po. Realisht qendra e ka qenë apo është po, ka qenë në Mitrovicë, është hapur në Gjilan. Dhe se ka dhe me thonë operon në 5 qendra, në Prizren, Ferizaj, Mitrovic, Gjilan edhe në Prishtin. Punë njëtë operohet në të gjitha qendra, me thonë ofrohen programe dhe programe intervenimi tërshme dhe programe për autonomi dhe afsim profesional, pra për fëmijet dhe për të rriturit me personat me sindromën Down. Kuadër të qendrave janë edhe punëtorit, si kurse në qendra në Prishtin, që është punëtoria e kartolinave, edhe në qendra në Prizren është të qirenjve, në Mitrovica tash së fund me ka hape dhe kafiterin, po besoj qajo e qato e keni, po organizatës. Po, janë të punësun vetë se punëtor antarët e organizatës, edhe po, dhe me thonë, në këtë formë ne të regojmë që antarët tajmë bojmë për njën i tjetërin, dhe me thonë, gjenerojnë të ardhëna për njën i tjetërin, ashtu si që kemi rastin me qendrën, me punëtorin e kartolinave në Prishtinë, ku gjatë gjithë vitit bashkarisht me stafin edhe personat me sindromën Down punojnë kartolina, që me shqitjen e ty në gjenerohen të ardhëna për DSK-n. Atëher, po presim edhe për aktivitetin e radhës, shumë që se mund të realizojmë të një story edhe për emisionin e mëngjesit, apo dhe t'ju kemi përstërim safir në studio. Rioada, falim dirit shumë që ishe pjesë e emisionin e mëngjesit, knatësi gjithë dëherë që t'kem këto. Falim dirit shumë juve për ftesën dhe hapsiren që gjithë dëherë na ofroni. Dërsa një tani pokalojmë të kërecita e lindës edhe pasaj do të rikëtemi me një bisi tjetër, do të flasim me Ulta Berishën, 16 vjeçare, që kaloj liçinin e Ohrit me natë.